Me rastin e ditës së të fëmijeve, një qëshorin a fërsi të mjedisit të shkollës filore Lek Dugagjini, sot nga i pari komunës Mytera Skuka dhe drejtori D.K. Skënder Susuri dhe drejtoresha kësaj shkolle Jehona Krasni Morina, u vu gurë themeli për qendrën e parë publike për fëmijet e prizrenit. Kume këtë rastë, kryetarja Skuka thasë është të knaqësi që sot po e vëjmë gurë themelin për qirdhën e parë publike. Djetë se Prizreni me rrëthë 200.000 banor ka të nevojshme dhe të domozdoshme për të pasur urqirë publike. Kjo është tjera parë, e pas kësaj do të bëjmë edhe 4 tjera, sepse i dimë rolin dhe rëndësin e madhe që kanë qirë publike. Kurse kjo gurë themel vje pikërisht në këtë ditë të fëmijeve tha Haskuka. Si vjetë në do të fillojmë 2 qërëve, një është 11 mars, një do të jetë në Bajram Cush, në Ljajën Bajram Cush, edhe viteve të ashme minimum 4, po do të shkem do edhe më shumë, nga se prezeni ka Si një qytet me mbi 200.000 banor, ose komunë me 200.000 banor, është e papranuashme mësë me pas asni qerdhe publike. Qerdhet janë shumë e rëndësi nga se ufrejnë, dëmënon, si me thonë, bazamentin e zhvillimit intelektual, edukativ, emocional dhe psikologjik të fmive. Pra ndaj, dëmënon, në të gjitha shtetet ku përshirja e fmive në edukimin para edhe në qerdhe, është i lartë, suksesin në arsim është shumë i lartë. Do shtë edhe njëna për problemeve që kemi pas në test në pizzas, ka qenë ajo që shumë fmi të nuk kanë mundësi me shku në për qerdhe, nga se qerdhe janë private. Dhe në atë aspekt të besoj që kjo nështë një nga investimet më të rëndësishme që komuna do të bëjë në këto vite, nga se, si tham, edhe njerë fmi janë jo vetëm sot po e sotmja, po edhe armja jonë, edhe varsisht nga ajo se si e ofrem kushtet për zhvillimin e tyre, ashtu do të kemi edhe talme në shtetit tonë. Nëse kemi një ambient ku fmit mund të zhvillojnë kapacitetin e tyre intelektual, do të kemi një shtetë zhvillimor. Nëse fmive ju pamunësohet zhvillimi tyre intelektual dhe edukative psikologjik, do të kemi probleme me në shtetin tonë në talme. Prandaj, këto investime janë investime të qëlluara, besoj, dhe shpesoj që punët do të kryen në afatë. Drejtori të ka, Kënder Susuri, tha se sot në këtë datë të shënuar po e vëjmë këtë gurë themel për këtë qirë dhe publike. Kjo qirë dhe publike ka 400 ditë punë dhe për këtë janë darë 400.000 euro donacion që kjo të kryet. Kjo shkollë e dini ju nga një shtatorë dhe të filloj të funksionan me dy shkolla si pas niveleve, nivelin një, ni, nivelin dy. Veçantinit dhe të jemi të interesun për nivelin një. Ni. Këtë do të ndërtojt prapë me mjetët vetanakit komunës një fushë e sportit për balatje, Kjo qërë publike këtu i kam bi 2.000 m. katëror, është e niveleve botnore, me standart, gjithë materiali që do të përdorët është material që i përkon niveleve standarde për edukim para, para filor, para shkolor, për kasish për qërë dhe. Do t'i ketë 8 dhoma, 6 dhoma do jenë për moshën 3 e derin 5, ndërsa 2 dhoma do jenë nga moshat 0 dhe në moshën 2. Me sa unë kom informacionën nga zyrtarët e dretërisë komunale, kjo firmë që e ka marrë është serioze, dy punime që është të punu, dy investime tjera kapitale është në dinamik të punës, e emnin e kompanisë top projekt është, por e, informacionet e zyrtarët dhe thashtë që i kom e, janë fjallë miradi edhe pësë është kompani nga, nga Prishtina do të thotë kjo lagje një mëtë marsja, po si që, u, do, që koriku, do të që dy korriku kjo lagje do të transformot në një qender, në një lagje qender model të edukimit të generatave të reja. Drejtoresha shkollës Lek Dukagjini, Jehona Krasnici Morina, tha se kjo qirë dhe besojmë se vjenë si nevoj dhe do të jetë e mirë pritur nga kjo lagje. është një qështje ka moqme që është diskutu dhe ka qenë kërkesi mediate banorve për rreth, po dhe intelektualve të qytetit sepse shumë banorë ndështë në pa mundësi i dërgojnë fëmit në përqerdhe dhe mundësive që i ka qyteti, janë dhe të rruta lënë edhe punën, ose të punojnë pa pa, pa gest, marrin pushim pa pa guest, shkaku që s'kanë pas kuti sistemojnë fëmijet e tyre. Kjo do tjetë një mundësi shumë profitabili për gjithë ata që kanë kërkesat të tila, relacioni është, po shpresojmë që finalizohet dhe do tjetë në shërbim të qytetarëve që nga sot kompania përfitu ose thanë se do të punojnë seriosisht për këtë, diri sa kryetarja Skuka tha se do të ambikshyrë personalisht punimet të ndërtimit të kësaj qirdhe.